Basha masakron Berishën dhe akuzon për pazare me Ramën dhe krimin organizuar. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka shpërthyer tje në sulme të forta ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, të cilin akuzoi për pazare me kryeministrin Edi Rama dhe krimin organizuar. E ish-kryeministri Sali Berisha deklaroi dje se do të negocioj me Gazmend Bardhin për bashkëpunimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Në një konferencë për mediat, Berisha hodhi poshtë çdo mundësi bashkëpunimi me Bashën dhe Ali Bejajn, duke i quajtur pengjet të Ramës që sipas tij e kanë nxjerr veten jashtë. Por i menjëhershëm ka qenë reagimi i kryedemokratit Basha, i cili përmes një statusi në rrjetet sociale theksoi se janë vetë Berisha dhe kryeministri Edi Rama ata që sipas tij përfaqësojnë lidhjet e politikës me bandat dhe krimin. Madje Basha ju kujtoi të pazarin për kullën 64 kate që do të ndërtohet në qendër të Tiranës, pas të cilës thuhet se fshihet djali i ish-kryeministrit Sali Berisha. Shkëlqen Berisha. Alianca e kullës nuk fshihet dot as pas llumit dhe as pas shpifjeve. Rama dhe Berisha janë binomi tregues i lidhjeve të politikës me bandat e krimin, dhe i fijeve të dukshme dhe të padukshme që mbajnë gjallë korrupsionin e së shkuarës dhe atij që prej 10 vitesh zhvat shqiptarët. Shkroi Basha.